Rikthehemi sërish në studion 103.1 FM Sunset Boulevard MC and Radio, miq dashur. Ju thashë që do të kishim të ftuar shumë shumë special dhe këtu jam vetëm të parë janë grupi Tanët në 103.1 FM. Hello Dina. Si Aloni, ti mund të afrosh në mikrofonin ndërkohë se nuk të gjohë shumë. Normal. Dima, na thoni për çfarë keni ardhur, cilët janë projektet e reja që prisni? Që prisim nga ju më saktë? Unë kam një album së shpejti që del me 15 këngë edhe e ka emri Bezi Hetsën Vetë. Bezi? Bezi Hetsën Vetë, okej. Bezi Hetsën Vetë. Edhe e kam vënë këtë emër për arsye se në muzikën rap ku plan gjithë ka që kemi bërë vetë. Po emat e në shumisat e gjerave se thashtë të bëj Bezi Hetsën Vetë. Në një mënyrë sikur të arrim në majtë, së disë të shpegojnë me pak fjallë. Okej, okay, Sunset Boulevard ka një traditë. Ne të gjithë tu vetë prezentohemi, që që bëj një rezume tënde në si e ke nisur, përse e ke nisur, si është emri jote vërtet dhe si është i artit. Emri imi vërtet është Besnik Çepele. Besnik, okej. Okay. Vi nga Roskoveci, i fjerit, e lindur. Kam ikur në Amerikë 1997. Në 97? Po, në kone luthrave. Në kone luthrave në 97, okej. Okay. Ka qënë e letë? Se beso se ka qënë e letë? Ka qënë e letë, jo, ka qënë shumë e vështirë. Kemi ikur me lotari. Me lotari? Me lotari, po. Në 99, kam filluar të rap, kam qënë 14 vjeç. 14 vjeç ka filluar? 14 vjeç në kompjuterin, në të shpinë, dhe më të time. Bëja muzikë, pas... Freestyle? Freestyle, no, gjitha. Gjitha. Pas taj në 2003, ka vajtëm në për studio, në për Gerot, studio të Filadelfjes. Kam filluar të bëj muzikë rap. Pastaj kam lënë për 2 vjet rapin, mbas asaj. Në 2007 e vendosa të bëhesha të vija në Shqipëri të bëhesha rapper. Edhe fillova të bëja muzikë. Kam bërë shumë këngë, kam bërë mbi 100 këngë. Fillova të ngjaja mixtape në rrugës, kam bërë freestyle në basketball court në mes të njerëzve. Okej, me pak fjallë ti e rritur me Revi dhe ti dhe Revi jeni bërë një di trup tani. Po, normal, është vërtet. Okej, po për ty çfarë mund theme? Mua më quajnë Armand Xhelo nga Fieri. Armand Xhelo, edhe ti nga Fieri, okej. Ndryshe, Loko Sultani. Edhe, unë kam marrë në Amerikë një vit pas timi, fe në thë të tërë në qëshorë. Edhe ti me lotari Amerikana? Po, me loto. Me lotë, okej. Jeni njohur gjatë rrugës, gjatë kohës që e keni filluar, po. Më mbrapa pas e keni filluar rapin, apo? Më para. Jeni njohur më para? Më para, okay. Plus ne kemi dhe babalarë të shok. Okej, okay. Më dhe nishtë të destinuar gjullu të kohës që të bashkë. Pra ti kur unise, ju këto ju e por ju prinsin në Amerikë? Po, okay. Po, po. Okej, ne do të ndihim tani një hapësirë muzikore dhe pastaj do të rikthehemi sërish në studio. Do të flasim më shumë për ju, për krijimin e grupit Tanët dhe për prodhimin muzikor të fundit dhe për artistët të cilët ju kanë inspiruar që jeni deri këtu. Okej? Okay? Dakor, keep it luck. Okej. Hallo. Rikthehemi sërish në studio në 103.1 FM Sunset Boulevard MCN Radio, me çdo çështë ditë për ju nga ana në premte nga ora 16:00 deri në orën 18:00, 120 minuta të mrekullueshme. Siç e morët vesh pak më parë, kemi të ftuar në studio, ato janë Tanët, janë dy djemtë të cilët janë rritur në kulturën dhe me rrimin amerikan dhe kanë ardhur në Shqipëri sepse duan ta ushqejnë këtë kulturë edhe shqiptarëve. Okej. Çka është vërtetë, çka është fakt? Shqiptarët, domethënë rapi ka lindur në Amerikë. Po, është vërtet. Aty është zhvilluar, aty është, aty është edhe aty ka për të vdekur. Edhe aty jeton. Ose nuk e di atë do vdes, nuk besoj se do vdes. Okej, se kjo është rënd do vdes. Gjithçka vdes. I don't think so. Po lindi. Në art asgjë nuk vdes. Artisti nuk vdes asnjëherë. Okej. Pra, më thoni pak tani, ju të dy jeni takuar në Amerikë dhe keni filluar të punoni bashkë, keni qenë në të njëjtën shkollë, si ka ndodhur? Jo. Un jam çikmi më se Bezi. Bezi është. Okej. Okay. Është ka moshën e vllajt tim, që është 2-3 vjeç më i vogël se mua. Edhe kur ky filloi duke bërë muzikë, un thjesht me fjalë fillova të bëja muzikë me këtë si përkraje dhe plus 2 është më shumë se një. Okej, të dërhoj që kishe vetë atë dëshirën. Okej, come on, është e bukur, dua të merr edhe unë muzikë. Po. Por në fakt nga cilët artistë jeni inspiruar? Nga asnjë artist shqiptar. Jo, s'po them nga artistë shqiptar, po them nga ikona të cilët janë përfaqësues ose janë mbretër të rapit. Ne koha kur kemi vajnë në Amerikë, që në koha e
albumeve të DMX-it, Jada Kiss, The Lux. Me fjallë ajo, old school, po jo shumë old school, jo MC Hammer old school, DMX old school. Ajo nga ka inspiruar. DMX old school, okej. Mace, që anë këta. Cypress Hill, Tupac, apo nuk i kene të gjithë? Actually, yeah, edhe Tupac në kam shumë qef, edhe Biggin. Biggin, kam vajtu 3 muaj para vdekis Biggin, dhe ku kam vajtu në shkollë për herë të parë. Se fëmi shqiptar që kam qenë me flokët anësht e hedhur e panat e ngushtë, vajta në klasë, te po shikoni po qeshin nga ka ardhë këtë shumë pashet. Edhe të shkoja që të tarë bërë një rap, a dhjumë, bababababa, që është rapi, thash. Që është rapi, dhe thëmë, po ka nërë që më kujtonë që isha spanyol, në fillin farë. Në një gjithë është spanyol, jo në Albania, thash, ko Shqipëria, thash. Edhe gjatë duke parë aty duke bërë rap, më hyrë një qef, në fakt, më hyrë një qef rapi. Biti, melodia, ato improvisonin bite gjithë kohës. Mënyra se si ata e bënin. Aha, okay, po si. Okay, më trego pak për këtë pjesën që ti shkove dhe ishte vështirë për të që ata të pranonin në botën e tyre të rapit. Është shumë e vështirë. Ishte sepse praktikisht ato bëhen klane ndaj në grupe të themi. Ndaj në grupe dhe kanë disa rregulla, vetë kjo se kulturë është ngritur me disa rregulla, të cilët duhet të respektojnë nga njëri tjetri, por edhe një person i ri ka shumë të vështirë të futet, po si funksionon? Godit rrugët, bëhë me rrugët, vishë si ata, beqa bëjnë ata, futu rapit, rritë me ata, bëjnë shëqëri me ata, mëso si e bëjnë, shiko mëso, amin, ne kemi arë 97, unë kam një në 85, ajtë dinja, së dinja muzikë rrëmë, sa ishe shumë njësë e robave, si vishë shumë, bëjnë shumë gjerë. Në Amerikë është pak ndryshe, me i fjallë tu Shqipëri duhet dalësh televizor që të bëshin famshën, në Amerikë mi afton dalësh një radio, u bere. Aha, okej, okay. Mjafton ti është popular dhe aq. Mjafton që të lozi një herë këngën në radio, kaq, u bër. Është, okej. Okay. Po si keni ecur, okej, okay, keni ndërmarrë një hap, keni kthyer në Shqipëri. A mos ndoshta keni thënë, okej. Okay, e keni vënë që Shqipëria ka shumë nevojë për një rep të pastër. Po, shumë nevojë. Ne kemi hapur të punë një stil të ri, për mendimin tim. U them se si rep nuk rep njëri tjetër. Ky është mendimi im thjesht. Okej. Okay. Mos zonjëri ka stilin e tij. Edi ka stilin e ti, Logo ka stilin e ti, Zonjë ka stilin e ti, ju mendoj se stili me stil tjetër. E kuptoj, absolutisht, po nuk e keni menduar ndonjëherë që të ktheni kokën mbrapa në Amerikë dhe të theni, okej, okay, mos duhet të kthehemi ta punojmë rapin atje ku e nisëm? Largësia, I mean, ne bëjmë rap shqip, nuk bëjmë në anglisht, po tani ta bëjmë rapin atje, s'ka vlerë, kush ta dëgjoj amerikanët? Ne jemi me familje, me gjitha kështu që kemi shumë gjëra, lëm shumë gjëra pas të vim këtu. S'bëhet. Nuk bëhet, nuk e kemi menduar fare. Nuk bëhet, e kthejmë gjithmonë. Asnjë kontratë frikshme. Nuk bëhet, e kthejmë gjithmonë. Nuk bëhet, është. Edhe ne nuk jemi mësuar andaj, jemi rritur andaj pothuajse. Edhe nuk e di çu do jetë që të mësojmë me jetën e Shqipërisë, me të ambientohemi me gjallë kështu. Okej, po si do e bëni faktin që do punoni edhe do në të njëjtën kohë do prodhoni muzikë edhe për Shqipërinë. Po, do ta bëjmë si kemi bërë. Si kemi bërë, do prodhojmë që ne do lëshojmë. Gjithmonë. By mail. Po. YouTube, mail, whatever. Okej, nice, na më pëlqen. Dua të dëgjoj pak më vonë për projektet që po përgatisni tani me frymë shqiptare kam përshtypjen. Po. Max Production, right? Po. Oh, Max Production, po. Max Production. Jo, me frymë, me Albanian style, duke përshtatur masës në Shqipëri, por duke sjellur edhe gjërat e reja normalisht nga stili juaj. Po, normal, i përshtatet komplet jetës shqiptare. Okej, realitetin e Shqipërisë. Realitetin shqiptar, nuk është askënd për parato, për goca, apo është thjesht këngë për realitetin e jetës në Shqipëri. Okej, jam shumë kurioze të di për çfarë flet kënga. Ndjekim Exhibit me këngën X në 103.5 Sunset Boulevard, MCN Radio dhe rikthehemi sërish në studio pas pak. Brrë! Dhe jemi sërish në studio në 103.5 tanët në MCN Radio. Më që dashura tashma dhe të në flasim për projekte që po përgatisin. Projektet e reja të cilat po i përgatisin në Shqipëri. Për momentin dhe po punojnë me për videoklipin, po bëjnë dhe një klip. Po. Kënga e re si do quhet dhe kur do dali, kur do transmetohet? Dali nuk e dim me datë, se thonë që së shpejti një muaj, dy muaj, nuk e kemi. Jo, nuk e dim. 2-3 javë. 2-3 javë. Okej. Okay. Nuk e dim dali. Kënga quhet Historia pa treguar. Historia pa treguar dhe flet për Shqipërinë. Për Shqipërinë dhe për historitë e njerëzve që kanë që ndihen për shtatën me ato fjalë. Okej, okay, nuk është se ka një histori lineare le të themi, po ka 2-3 situata të personave të ndryshëm edhe ndërlidhen bashkë dhe japin një produkt. Tamam.
Okej. Okay. Jam shumë kurioze, jeni duke tani jeni duke jeni në mes të xhirimeve apo i mbaruam brëm ishte xhirimi i fundit. Oh nice, brëm ishte xhirimi i fundit. Okej. Okay. Mbaruam. Me ku punoni aktualisht? Max Production. Max Production, Skjerdi është regjizori i klipit. Nice, fare, okej. Okay. Jam shumë kurioze që ta shoh, që ta dëgjoj për më tepër. Oh, në këngë këndohet bëhet rap shqip apo anglisht, kam përshtypjen. Shqip. Shqip. Oh, shqip, e keni pasur vështirë sepse pas rapi deri diku është një lloj talenti dhe ky lloj talenti lidhet me edhe me lafologjinë e fjalëve që dini dhe duke menduar që keni pasur kaq vite që keni jetuar andaj ka qenë shumë e vështirë, kam përshtypjen që ne nuk e kemi të vështirë. Nuk e kemi pasur të vështirë, por do ta kishim më lehtë të ishim këtu sepse ne jetojmë andaj dhe nuk e dim fjalë që përdoren. That's the point. Slangun shqip që përdoret për ditë me fjalë. E ke parasysh nuk i dim jargonin e rrugës. Po, ne jetojmë andaj, kështu që nuk i dim fjalë që përdoren këtu për ditë. Këtu do ta dilja sepse rapi ka qenë që të bësh muzikën rap, ti duhet të dish jo vetëm gjuhën letrare, por duhet të dish slang. Gjargonin e përditshëm, le ta themi në shqip, fjalorin e rrugës, dhe duke jetuar kaq vite andej. Po. Ka qenë vështirë të formimi tekstit, kam përshtypjen. Jo, vështirë ka qenë. Unë kam të vështirë për vendin, se unë bëj rap edhe gjatë kohës Slow ka thotë, çfarë do të thotë kjo fjalë që ke thënë këtu? Fjalë shqip, thonë, si për shembull, na Titanic, thash Titanic, thash çfarë është Titanic, është Titanic, thash. Duhet ta korrigjojmë. Po si thon shqip ashtu ne? Titanic, thash, okay, thash, apo Titanic, thash. Okay, mund të na këndoni ndonjë pjesë këngës? Po, ta këndojmë pa bit. Pa bit. Apo keni dëshirë? Ulë bazën që mos e ngatrojmë. Si fillon apo s'e mbaj më shumë tani? Çish. Çish fillon, s'e mbaj më shumë. Okej. Një moment se harruan për momentin që se... Jare fillon në mundu. Historie pa treguar, historie pa dëgjuar, lokon e kanë nënvlerësuar, lokon e kanë provokuar, gjallë në botë se janë afruar, kanë tentuar, kanë dështuar, sa herë e kanë provuar, veten kanë treguar. Historia ime, mbushur plot gabime, ra një pik loti dhe preku zemrën time, ditët që kaluan më kthyen shumë kujtime, kam harxhuar shumë kohë duke bërë incizime, nëse diçka shkon mirë të keqen e kam brapa. Po e lë këtu se s'duat e gjithë. Okej, okay, super. Mirë, më flisim prapë për historinë e grupit Tanët. Çfarë viti është formuar dhe prodhimi i parë muzikor? Tanët quheni, Tanët njiheni edhe në Amerikë? Të Tanët. Jo Tanët. Të Tanët. Okej. Okay. Grupi i Tanët është formuar në 2004. 2004. No, okay. Kam qenë me sa shok në një dhomë. Shoutout Vilshkurti. Kjo është klasike fare, të gjithë grupet formohen në një dhomë duke menduar. Ja, një grup shokësh ose shoqësh edhe janë në një dhomë, çfarë të bëjmë, ngjejmë një emër grupit dhe gjithmonë qëllon që janë në një dhomë. Dhoma ka qenë shumë e tumosur në atë kohë. Okej, okay, that's tumose. Why. Okej, okay, nuk duhet ta thoje, por në çështë. E kam lëfin në cigare, duhan, nuk e kisha. Okej. Okay. Ja, ka qenë shumë e tumosur. Ne kemi qenë aty bashkë, kam thënë se ne bënim rap shumë kohë, kam thënë na duhet një emër, kanë për grupin, një emër, thash ne si grup. Shokuim ka thënë të tanë, thash të tanë për qenë, thash. Edhe vazhdojmë të tanët në përpaqje, të tanët, jo, bëj grafitin në për mure. Loko ka dalë, si ka qenë në situatat vështira me shtetin, sa ka ardhur Loko jashtë. Ka t'i gjojnë janë akën të mija, i ka pëlqyër edhe e formuam grupin edhe e ba më të madhe, e më seriosisht, në muzikë. Edhe filluam na duke rekord në basement të shtëpisë, vajtim në studio profesionale, po i thon. Oh my god. Po, well, okay, tani përveç këngës që ishte histori e pa treguar. Ndonjë rep anglisht nga prodhimet që keni bërë andaj? Jo, s'kam. Nuk kam për arsye se nuk ka competition, nuk mund të repësh dot kur je në studio ti me amerikanët, nuk rep dot si ata. Okay. Nuk ka competition. Nuk ka nevojë të dëgjoj mua të rep në anglisht, ka plot njerëz që repin aty, nuk shuan ndjej. Ju edhe andaj bëni prodhime në shqip. Në shqip, oh, okay. vetëm shqip. Me vjen hedhin 2-3 fjalë kështu anglisht, që mësojnë ta shoktejnë ai fjalë, po. Oh my god, domethënë ju shkoni në Amerikë dhe bëni rep anglisht. Po, no, në shqip. Në shqip. Shqip. Po. Oh, that's awesome. That's great. Deçik palitë ta bësh anglisht, sepse gjithë zakt andaj bën rep, kështu që vishni nga Shqipëria. Okay, you are making a diss. Plus, jo, s'esh, po ne kemi aksent gjëra, kështu që dalin çik palidhi ndonjëherë. E kuptoj. Se emigrant fundi nuk e kemi gjuhën ton, gjuhën e nënës. Unë kam një histori, kam vajtur në studio 17 vjeç, edhe pa talentën të shkruajtur në anglisht, edhe kisha përdorur shumë fjalë nega në këngë. Edhe mendoja se do isha vetëm në studio, kur kam vajtur në studio
ka qenë 30 zezak. E ke ti radhe më thanë mua. Thash, që të bëhe, fillon të djersisja, që të bëhe, ka shkutim nega, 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 dhe më vrasi, thash. Po jo, thaj, nuk të të bëjnë gjë, dhe thaj, vazhdo, jo, t'i brana mikrofon. Një është nervoz. Niga, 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 asë emi nimi më ka përdojnë asë njërë fjallë, niga dhe rejti që. Ne na lejot më shumë, ne na lejot e mi nimi si lejot. Okay. Ata ndjen që këshu, kur një Amerikani thot nega, nërsa kur je emigrant, nuk të quajnë të bardh, thot të bardh janë vetëm Amerikanë, ti si e bardhë, ti e shqiptar. Oh my god, okay. Kështu që marim shumë respekt. Ndjema, unë ju falenderoj, ishte një intervistë shumë shumë e këndshme, shpresoj që të korni sukses. Shumë falenderoj. Nesër ti që keni një event, a? Po, kemi një koncert nesër. Okay. Kemi koncert. Ku mund ju gjejmë nesër? Te amfiteatri, hajdeni të gjithë. Te amfiteatri të gjithë, në çfarë ore? 11:07, Domiras der, Biras der. Okej, okay, të amfiteatri nesër në orë 11, në orë 11, në dërë në orë 7. Në fjallë normal, ne mund jemi janjor me vonesë, po, aty do jemi. Aty do jemi, King Bez, Cifal. Edhe atë njërësi që vine, e din këtë lojgjë, ndodhë, gjithmonë ndodhë që parti, gjithmonë fillojnë më vonë, shku që? Po. Don't shave it, keep it hairy. Yes, sir, gjuf. Any shoutouts? Can I give some shoutouts? Yes, of course. Oh, that's what's up, I want to give a shoutout to Yetoni. Yeto! Haveri. O have! Give a shout out to the whole TBA crew. Give a shout out to the whole Cafe Albania in Philadelphia. Yes sir. I want to give a shout out to my man Vil Shkurti. Holding it down. Kill. The tantin of building. The ndërtes. If you don't like it, ira dizzy. I can't say the word, but you know what it is, man. Brr. Yeah. Me pak fjalë bot fala. You know it. You personal. You know it. We going to shout out to Big Cozy. Shout out to my man Drin Kelmenti. Yes sir. It's going down, man. We here. Okay, Dima, vajti ora, 17:30 minuta, më mbra, keni të ftuar në suaj talentet të tjera. Mos u largoni nga MC Radio, ju uroj suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit. Yeah. Rikthehemi sërish në studio 103.1 FM Sunset Boulevard MC on Radio. Jam 30 minuta të fundit, do t'i kalojmë mrekullueshëm, miqtë dashur, për fatin sepse kemi të ftuar të tjerë. Dima, ju e dini, tashmë e mësua traditën e Usa Bleri. MCN Radio dhe të Sunset Boulevard. Vetë prezentimi është një diçka shumë e bukur, apo jo? Po, më mbroma nga un Fred Fredson dhe Popaj baby. Më mbroma popullsini. Hey, Dima, më thoni pak dhe historinë tuaj. E di që keni qenë në disa ditë që keni emigruar në Greqi dhe keni jetuar në Korçë, a? Në Korçë. Po faji jeton në Korçë. Unë në Korçë. Fredi është nga Fieri, nga Patosi më saktësisht. Nga Patosi. Okej. Okay. Shatare dhe Orgoljov bile. Jo, jo. Okej, okay, në çfarë moshë keni emigruar drejt Greqisë? Unë në vitin 94 kam ikë. Në vitin kam qenë 2 vjeç. Edhe unë kam qenë 6-7. Kurse unë në 96-ën. Mos kemi bëhë, mos kemi bëhë më rak. Unë në 96-ën. Në 96-ën, okej, dhe jeni njohur atje, keni jo. Qënë? Jemi njohur në Athinë. Në Athinë? Po, jemi njohur në Athinë në vitin që kaloi, saksisht. Më thënë, mbasi një bashkëpunimi. Kemi vajtur në një shkollë, por nuk e dimi kur ishim të vegjël në Athinë. Kemi qenë në Athinë vend, edhe nuk njiheshim thën ato periudha se Edi ka pas shoqëri tjetër, unë kam pas shoqëri tjetër. Pastaj unë kam ikur në Itali në 2002-shin. Uh-huh. Edhe më thënë jemi njohur ndërmjet muzikës, na lidhi një djalë tjetër që e përshëndesim, Binakaj. What up, Binakaj. Edhe që aty pasaj u dashurua me shikimin e paqes. Na lidhi muzika. Oj, si e ki, cila ka qenë njohja juaj e parë me rapin, me cilin artist jeni parë? Okej, okay, keni dëgjuar një track, e keni dëgjuar me kasetë, keni dëgjuar me CD. Unë dëgjova Fredin herë të parë, thashë ky është për mua dhe ai tha që Edi është për mua. Yep. Like that's okay, it. Fredi dhe Edi. Of course, Neri. Okej, okay, tracku i parë që keni dëgjuar nga artisti i parë. Cila që keni thënë, okej, okay, kjo është muzika që dua unë, kjo është muzika që unë ndjej, kjo është muzika që ka lindur për mua, më saktë. Un Cash Rule Everything Around Me, Cream. Okay. Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan, po, po ti? Slayin. Slayin, yeah. Okay. Jeni old school, new school. Tani jemi new school. Shkolla s'ka e old school. Shkolla është mjafton që të ketë mesazhe pozitive dhe me vlerë, besoj. Ne bëjmë muzikë. Pra, radhë parë bëjmë muzikë. Muzika ka old school, new school, like everything. Ka ne bëjmë shkollën aktuale. Shkolla okay. Aktuale. Ne praktikisht jeni a kind of new school. Jezir.
Po. Okej. Okay. Mua thëmë edhe kështu. Mua thëmë edhe kështu. Okej. Okay. Dhe ky është presentimi i parë, ne do të rikthehemi okay. sërish në studio, do të flasim për muzikën që keni prodhuar deri tani dhe për projektet e reja. Ne rikthehemi sërish në studio, jemi në MC Radio në Sunset Boulevard. Në bulevardin më të famshëm ishte dashur, është këtu ka gjithmonë perëndim dhe diell. Edhe shumë femra të bukura. Edhe shumë palma, 103.1 FM MC Radio. City, what up? Edi dhe Fred Frenson në 103.1 FM me këngën e tyre më të fundit All Night, është prodhimi më i fundit me Samara Vesh apo Jotima? Po. Po. Apo një nga më të fundit. Është një nga më të fundit. Kemi një pasje të tjera. Ndajeni mundi, ndajeni tani, ndajeni. Është kënga e parë e albumit. Kënga e parë e albumit. Okej. Po. Albumi të fundit. Po, albumi. Ama ka diçka të fundit. Është albumi. Po, po, po. Më thën, më thën vërtetën është albumi i parë që bëjmë ne të dy bashkë. Ama është i fundit. Për momentin. Për momentin. Gjithmonë ka diçka të fundit, edhe sa do i parë tjetër. Më thënë u lidhe me partinë aty që parë, që diçka. Ka një fund. Po. Edhe ato ishin të parë dhe fundit për atë moment. Ja. Okej, Dima, më thoni pak tani bashkëpunimi juaj i parë si ka lindur? Si ka lindur? Erdhi ky shoku im nga Italia të nxej trupin atje në Athinë, nga që kishim shumë diell. Edhe vura në studio, ba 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 ba. Finish. Kjo. Bam bam. That's all? Bam bam? Yeah, of course. Okej, okay, po të bëj një bam bam, tani i bish që dali track. Of course, Larry, jeni në album me mua. Një album ta quajmë bam bam baklava. Bam bam baklava. Action Bros. Bash me ti. Bam bam. Bam bam baklava. Elita kontratën. Let's go to play game. Ju reponi për Airship apo greqisht apo anglisht? Un kam grupin Itali. Si quhet Brobiz? Un kam grupin Saluti. Flas për grupin tim tani. Po mund të flasësh. Dëgjoj tani, grupi im është në greqi, është kemi dalë më 2006 në grupi mi i mirë në Greqi. Grupi, një sekond. Që kam mbaruar tani, kam mbaruar, kam mbaruar tani. Kam një grup në Greqi, por në fakt ne nuk merrem me muzikë, merrem vetëm video. Listen. Kemi filluar Outcast Excellence, juçi grupi jon, ishin të gjithë çunat, ishte një grek, një amerikan, një anglez, një nga Kanadaja, un shqiptar. Më duket se harroj edhe nga shteti tjetër. E në 2006 Battle of the Band dolëm të parët. Edhe jam, okay. E tani jam i vetmi shqiptar që bëjnë gjithë skenat greke. Ship, vetëm ship. Me gjithë grekët. Ship. Of course. A jemi shqiptarë si jemi? Po, jeni shqiptarë. Unë un kam dëgjuar, domethënë, the fact nga nga se çdo shqiptar e ka disa kushuri që jetojnë në Greqi. Po. Nëse nuk ke kushuri që të jetojë në Greqi, atëherë nuk je shqiptar. Unë të pres kur të vish në Athinë. Okej. Edhe kam dëgjuar që grekët të shajnë ship që të mos merren vesh. Edhe italianët. E italianës. Në Itali të shash ship je direkt i kapur. Më mirë shaj italisht. Po po, më mirë shaj italisht. Është shumë cool të shash ship, ëh, po, është gjang cool. Është shumë trendy. Është bukur, mo, është bukur. Të del, të del. Tani nuk është është pip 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 pip. Të mbushët goja plot. Po, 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 of course. Gjithmonë e kam pasur të përshtypje për gjuhën shqipe. Edhe un, edhe un, edhe un, edhe un. Ma ne gjithmonë jam pas marr. Okej, okay, shikoja një film në anglisht edhe go fuck yourself bitch, mund të thosh ai, okay. Turp që janë gjëra që nuk të bën përshtypje ta thosh. Po, pse nuk e përkthen ti? Do ta them un shit, ta përktheu re do, do ta. Jo, nuk dua ta përkthesh. Okej. Po pse nuk e përkthen me titra shqip? Po përkthen me titra shqip ajo. Të shqip të mbushet goja, t t pip, t t pip. Atë ta thosh shqip ashtu, ja sikur të kanë goditur me shkop bejsbolli vi. Ta përkthesh. Jo, është Fredi. Okej, ti dukesh që je kudur sa vite nga Greqia, sepse grekë kështu që është një gjë. Po, ka qeshje të lezetshme kurse ne italianët jemi jemi më fin. Ju kolti, ë? Areti. Ah, ai na fin. Jemi më na fin, kemi më shumë diell. Edhe keni zili. Edhe janë më solar si njerëz. Po, po janë më solari, se italian, po, po. Do të shkosh trupin din tani. Grekët janë, jo nuk e kemi. Oh my god. Jam më të hapur, po, jam njësë më të hapur. E di se kam kushur në Greqi si që shqiptar. Atere kur do vesh, bëhë gati. Të bëj po plash. Po të presë të bëjmë plash. Plash, of course, bëjmë plash. Bëjmë plash, bëjmë në fundët fundit. Edhe në studio, bërë e grupë me neta, një bërë i më vetë. Okej, okay, e bërë dhe unikon. Kontrata o firmos. Bërë, e thash fjallën bam bam. Bam bam. That's all. Oh, just say bam bam, then you are an artist. Okej, okay, po projektet e fundit që po punon në Shqipëri, keni ardhur të bëni klip, keni ardhur për ndonjë koncert, keni ardhur... Kemi ardhur për gjitha, kemi ardhur të shkojmë ty, kemi ardhur okay. të shkojmë Sidin, kemi ardhur për një koncert që do bëhet nesër.
Ja thoj ditë sunave ku? Po, është tek amfiteatri afër liçenit. Po. Do jemi me grupe të tjera, me çuna talentuar, do jetë Tarua, Bimbima, Arogan Xhakrit. Do jetë si di. Do jetë si di, si di të to, po, mos do jetë. Do kemi edhe tani është po fshir. Writers, do kemi writers. Po, po, dhe shumë të tjerë që breakers. Na falin shumë çuna se nuk ja dim dhe janë katër disiplinat nesër janë. Po, po, dhe DJs do bëjnë set, you know. Edhe më datën 22 të presim dhe ty në Korç. Po, ju presim gjithve në Korç. Të gjithve, live versus like, club versus club. New okay, versus club nice. Korç, datën 22 është do një premier like, shumë nice. DJ Scotty do të sjellë diçka nga Kanadaja, nga Amerika. Best show. Freddy, ti aktualisht tani jeton në Itali, në Firenze, në qytetin më të bukur në botë. Okej, okay, jeton në Firenze dhe mënyra se si ju bashkëpunoni me jetën, si funksionon? Online, Leri, Skype, Leri. Në Skype si ato kopjet e dashuruara që si ato kopjet që kam shumë burin luft edhe gruaja në shtëpi, më thënë komunikojnë. Tani kush është burin dhe gruaja se themi, vaj. Njëri në Elada, tjetëri në Firenze. Po, e kem bën një connect, më thënë, evropiane, një gjë. Okej, okay, ama fund e vuj do dyjeni nga Shqipëria. Po, kjo karenci, kjo karenci 100% shqiptare. 100% shqiptare. Okej, okay, Dima, unë shpresoj që nesër do dalë një event super. Thank you. Edhe do vish, po serdhe su flas me goj. Absolutisht që po që do vi. I love you too, Leri. I will die for you, thanks. Okej, okay, ju sa viti keni që punoni bashk? Kemi ja një vit e ca, hajt. Një vit e gjysëm. Okej, okay, po personalisht vetë kur e keni nisur të merrni. Unë jam futur në studio 13 vjeç. 13 vjeç, edhe kam studion time, bëra shkollë për music technology. Vëm shumë mirë, bëj video siç pre. Bëj montazh, ça gjithaj e bëjmë, shqiptar gjithaj e bëjmë, do vet. Ka ndonjësh me shqiptar? Jo. Le të themi. Le të themi. Në 2005-ën, që krijova grupin në Itali, më përpara jam marrë me freestyle, thjesht në freestyle battle, kam fituar okay, disa freestyle competition. Ja, thonë freestyle italisht, yeah. Italisht, jo. Italisht. Ah, do të thotë, ah, nuk mund të marrësh pjesë dot tek si. Jo, normale se bën freestyle. Dielave në orë 20. Jo, do marrësh. Po s'mundo se di. Me gjithë qejf. Edhe mund të marrësh. Më shikoj deri në fund muajit këtu jam. Mund të bësh një freestyle italisht? Po. Oh my god. Cosa vuoi che ti dico? Te lo invento ora al momento. Arrivo qui mi fanno un nuovo monumento. Io rap in albanese, in italiano, in Albania. Basta che vengano tutti, basta che non vi è la polizia. Yeah. Loro non li vogliamo. Arrivo qui e butto l'amo. Yeah. Non c'è inganno. Rimo come il sultano di prima, ma la mia rima arriva in cima. Arriva Freddy Frezzo nel palco che si inclina. Yeah. Yeah baby. Poti bën freestyle kreshesht? Jo. Bëj, po nuk duhet të bëj greqisht, jo, unë vetëm shqip. Okej, okay, më bëj një freestyle shqip. Jo, do të them një këshu një të shpet. Okej, okay. Do të thua sa të pëlqen. Dëgjoj si vete këshu e thot. Ja. Let's go to play game. Unë s'dalova kurrë që të jem në tempo. Jetës time e i ve ati ku duhet teko. Që mos bëjmë edhe unë si Lord Lego. Zviri, ajde me mu. Momentet me ty i kam parë deja vu. Fuck your crew, të bëjnë në vudu. Erdi dhe ma tha një mësusu guru. Ku dhjena ta duat të jemi ashtë se truri është mësuar me lojra ekstrime. Pu, streame. Oh yes, goca duan shumë cash, yeah. I love Amsterdam, pse jam free the red light. Smoke joint në rukë dhe you regu vëfan nga policeman. Fuck policeman. Fuck the policeman. Edhe nuk thash dhe po. Thash po, jo pa. Nesër ju presim se tash tjetër në lap. Jemi më hatë se 97 yeah. FM. Ok, nesër du të shpërthej pra Dima. Apo do të nga vesh një bit fusim freestyle nga një shqip. Shë mundur Andi? Andi, ndozë një bit? Oh. E, vedu kryte. Nuk shajm, nuk bëjm. Babi më dëgjon, I love Korça. What's up, daddy? Edhe Tirana e bukur është, e? Në, po, ka ndryshuar. Ato të thashtë, ka shumë gëtë sot bukur. Okej, se cili me gjuën e vetë? Cili me gjuën e vetë? Qa? Ej, ej, ne kemi lek, gjepin plot, qipe. Po s'jemi këtu nga New York. New York. E kemi gjepin plot me cash në shqipe. Po bëjmë rap si New York. New York. Ja, Freddy hyn beat. Ja. Hede par në radio bëj freestyle shqip. Pi. Freddy këtu në combo Muay Thai. Wow. Nuk e di se MC do kishte, po mos të eksiston të Wi-Fi. Sa? Sa? Më falë se dola jashtë kohë. Wow. Futem këtu edhe një herë jam jashtë prove. Shhh. Nuk bëjmë prova, na gjem këtu live. Wure, jemi wure. Old school shoku, street na dhe Jurassic 5. Oh my god. Qa? Fol për mua. I love you baby, se ty në unë të dua, yeah. Kure ka po mikrofonin jam më shumë i kesh. Po paj në mikrofonë të thotë të ty Leri, check, check, yeah. Oh,
Je po shumë me zukur. O më falë gocë se po je e lumtur. O më falë se që par do tosha je e bukur. Do ta them dani se po je po shumë e lumtur. Come on Larry, ajde ti në ti me mua. Të tunemi po bashkë në e të dytë se si të dua. Më falë se unë nga trova pak. Ska rëndësi se me sidin so do bojmë shumë fuck. So do bëhemi shumë tap. Fuck top. Putem ku edhe një herë në ritëm flik flak. Flik flak, ej. Flowy kutë Elbasani City, baby. Karate, Tamagotchi, Jackie Chan. Nuk na kap, ne kemi combo. Nuk është opel, jam alieni që shikon në Roswell. Yeah. Fred, Fred, John. Mua shkruan histori, shipe ti nuk e di. Bëj popin ku që zi. Ja. Okay. Hey, futu dhe ti, futu dhe ti, futu. I don't know. Ela, you don't know, you know, Larry, you know. Nuk më jepet. Okay, nesër do vish të bësh freestyle me mua atje. Hey, let's go. Okay, nesër do bësh freestyle. E djema unë ju falenderoj që ishte një sensacion. Dhe ne ju falenderojmë. Ishte një sensacion shumë i mrekullueshëm. Yeah, yeah. Të gjithë nesër në orën 11 të paraditës tek amfiteatri te Glisheni. Kalofshi një fundjavë të bukur, ne bashkë të ridëgjohemi të hënën në orën 16:00. Gjithë Tirana këtu. Peace.